Roma. A terna Simona di cosmo ha confermato a Ponte Giovanni. In chat. Oh, Ok. A fare mi sa che ne ord edhe në një trajnim tjetër për Power BI. Kjo është në fakt trajnimi i dytë, kena marrë një edhe para disa muajve. Edhe kena menuar që me marrë edhe një trajnim të ngjashëm. Po i kena ftu të më thonë një numër më të madh të studentëve ose pjesëmarrësve, me qëllim që me shpërndasë më shumë njohurin që kemi për këtë aplikacion. Jënë të regjistruar dikon 70 persona për më marrë pjesë, momentalisht jeni kyç 24, në shumë e prita dhe pak. Më fal, mundësisht, nëse ka mundësi me zë pak më të lartë, ose e keni ndalë aty? Po, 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 që që se në mikrofon. Tash besoj dëgjoj më mirë. Okej, po fillojmë. Edhe njëherë, mirë mama dhe mirë se keni ardhur. Unë jam Sabedin Meja. Disa prej juve këtu në këtë takim me njeni, shumica prej juve nuk me njeni, vetëm se që kemi komuniku për mes faqës, do më honë, ku jeni paracit për kurs. Unë jam me profesion inxinjeri diplomuar i kompjuterikës me telekomunikacion, kështu është quajtë këtë drejtim në fakultetin e elektroteknikës deri para 10 vjetë ose më shumë, edhe kam diplomu në vitin 2006. Përvoja punës është nështë i pak më mënënësi, prej 2005 jam i angazhum në Data Prognet, nëse keni ndëgju, nëse nuk keni ndëgju, atë Data Prognet është kompania besoj më madhe në Kosovë për krijimin, zhvillimin e softvereve për institucione. Pra i kemi disa sisteme shumë të mëdhaja edhe të rëndësishme për shtetin e Kosovës, të implementuara edhe që punojnë, domethënë, edhe qytetarët edhe zyrtarët në për komuna dhe ministri. Prej vitit 2014 jemi certifikuar si PMP, edhe në Data Prognet, domethënë, përveç se punë inxhinierike që ka kam kryu aty, kam kryu edhe punën e menaxherit të projekteve, domthonë si certifikuar në këtë farë certifikimin e njohur. Prej vitit 2017 kam filluar të mirem edhe me freelance. Domthonë punoj në Fiverr edhe Upwork, nuk e di a keni ndëgju. Nëse jo, atëherë ju sugjeroj që ose të shihni videot e tona që i kena publikuar më herët se çish me marr punë në këto dy platforma, ose vetë të hulumtoni edhe të provoni, do më honë të nisni të punoni këtu. Edhe prej viti, para një viti, do më honë jam bashkë të melus edhe CTO në këtë BI Data Labin, do më honë në faqen cilën e kemi publiku adin në Facebook edhe në Instagram, për mes cilët ju jeni njoftu që do të mojnë këtë kurs. Kursin që që kena prezentu në edhe kam i pas 10 orë, dhe mon 10 sesione, cilat kanë më zgjatë prej 25 minuta deri në 1 ore 15 minuta. Varë tash qysh në shkon materiali, a ka pyetje, a s'ka pyetje në fund, dhe mon mesatarisht rreth 1 orë. Edhe kam i pas 10 orë në total. Pjesëmarrja, pyetje dhe mon që i keni bo disa prej juve, ose shumica prej juve, ka qenë ashtë me pagesë apo papagesë. Pjesëmarrja në kurs është papagesë, në trajnim. Dhe mon 10 orët janë papagesë. Moni mu kyç, me i shiku videot, me pyt, dhe mon pa kur farë kufizimi, gjdo gjo e keni të lirë me përfitu prej kursit. Dërso, betëm certifikata, nëse donin në fund certifikat,
që nuk është obligative, atëherë do të me pagu. Po nëse s'doni, atëherë kur gjë kërkojna, vazhdojmë, ju e merrni dijen, na e shpërndojmë dijen, edhe kjo do të thonë na mjafton si një knaqësi ose si një mirësi për të dion. Ok. Për Power BI, ndoshta shumica prej jove kenë ndëgju, po në përgjithësi Power BI me cilën unë punoj dhe më në sfundi, i ka disa komponente. Disa prej tyre napi po i paraqesim këtu, ka dhe komponente të tjera të cilat janë për faza dhe më të avancuara, të cilat momentalisht dhe më nuk do t'i përmenë. Cilat janë ato pjesë përbërse të Power BI? Power BI, pjesa kryesore me cilën ne do të miremi, është kjo Power BI Desktop. Power BI Desktop instalohet dhe është free, dhe më në papare, instalohet prej Windows Store-it. Veç pak. Do në thotë Windows Store-in, e keni, do të keni gjitho kush të instaluar bashkë me Windows-in që instaloni, për që di nuk po kyqet. Dhe më anë, e hapni Windows Store-in edhe kërkoni Power BI Desktop si app e instaloni në kompjuterin e ju. Një tip si pari në këtë trajnim është që me instalu Power BI-n drejt për drejt prej Microsoft Store këtu. E ju me gjithë si file, me downloadu, pas taj me instalu. Pse? Për arsyet instalimet të versioneve të tjera, me instalu, dhe më nëse instaloni prej Microsoft Store, atëher update-at, mundi mi bëhë automatikisht. Nëse instaloni si file, atëher gjdo herë do të për gjdo muj ta qesin updates, shto që do të për gjdo muj me instalu versionin e ri. Shto që do më sugjerohet që me instalu prej Microsoft Store. Edhe masi që të instalohet, atëher Power BI Desktop duket kështu. Dhe më kjo është njëra prej komponenteve kryesore të Power BI si platform, ose si dhe që ta quen. Kjo është Power BI Desktop. Kjo në vete i ka disa komponente. E ka falë sob që për ndërprej. A kështë pas mundësi me nabohë screen me po desktopin, po mëre ma mirë, në ashtë të kështë me qenë? Kërë screen. A nuk kini të e po, jëtë është, eh? Jo. Jo, nësë në po. A nuk e këmë bashkë e. Jo, nësë kemi të po, ku gjë? Unë jam të menu që jini të po, shtu që... Ty po? Po, më vjen këtë. Okej. Okej, tash dhe më hënë... Ta shpeshini që të PowerPoint, apo? Ta shë shmirë, po. Po fem detë. Mirë, po më vjekeq, shpesoj hira tjera zdo të kemi kësi problemet vogla. Okej, qëtë pjesë isha duke sharu. Dhe më në Power BI, i ka qëto komponente me cilat ne këna mu marë në qëtë trajnim, nërso komponente tjera ma të avancu me thamë që nuk do t'i përmenëm. I përmenëm dështë, apo nuk do t'i mirem me to, pasi që nuk na del koha. Dhe më në Power BI Desktopi, kjo që thamë me instalu prej storit, është kjo vegla, do? Edhe cilë është parakushti, ose qka do të me posë diqka për me përdor Power BI-në, për me përdor Power BI Desktop-in. Nuk ka këndo një vlerë nëse ne nuk kemi dhona. Dhona të cilat do të ledzojmë, ose do të importojmë prej burimeve të ndryshme në Power BI. Dhonat pastaj mund të jenë të tipeve të ndryshme, të formave të ndryshme tjera. Për shemë, mund të jenë Excel file-a, të cilat sigurisht gjithë të cili prej neve e kondo një Excel file me cilin rundi që ka të menagjën do një punë e tjera. CSV file-a, dhe mund text file-a, zakonisht këtu jenë për shemë ndo një sistem që mund të apërdonin menin ku punoni,
Atëherë mundi me eksportu dhonat në CSV transakcionet ditore për shembull. Edhe gjitha ato transakcione kanë strukturën e njëjtë. Pastaj mund të jenë bazat e të dhënave të ndryshme, SQL Server, MySQL, Oracle e tjera tjera. Pastaj dhona me, që mund të lexojnë drejt për drejt në një website, dhonat që janë në fojla të tipit PDF e tjera tjera. Që mund jam me shiku tash këtu drejt për drejt. Tamam, këtu në fillim kur topët Power BI desktopi, e ka këtë formë kështu. E ka këto menyt, toolbars, cilat na gjatë kurset do të shikojmë shumisën prej tyre. Edhe në fillim thot add data to your report. Puna që e bojnë në këtu tash, ato grafiqet, ato elementet që i shtojmë, quhet raport, Power BI report. Prandaj është edhe këtë farë teksti këtu. Edhe si zakonisht, pasi që shumica e dhonave janë në për fojlat Excelit, atëherë këtu të e opcionin për me import dhonat për Excelit, ose prej SQL Server, ose prej, dhe mon me bona i diqka prej filimit. Edhe nëse klikojmë të ashtu, drejt për drejt hopët browseri, hopët dialog Windows Explorer-i për me gjithë foilin cilin po dojnë me importu. Ndërso, për burime tjera të dhënave, që mund me shiku të ashtu këtu, gjitha se qëfare janë. Pro Excel, Power BI Dataset, Dataflow, Dataverse, dojnë pak ma të avancume, pastaj Text, Web, pastaj këtu nëse klikojmë More, atëherë shohim se kemi burimet të shumëta të dhënave prej të cilave mund t'i lexojmë edhe t'i vendosim në Power BI Desktop. Çka nën kupton tash kjo? Ose çka do të më kuptuar na prej çti hopit parë. Këtu mund jam me marr dhëna prej shumë burimeve në të njëjtin file. Për shembull, i morëm dhonat për një Excel file në të cilën e ruajmë për shembull buxhetin e kompanisë sonë për vitin e ardhshëm. Pastaj i morëm dhonat prej SQL Server për shitjet që ndodhin përmes sistemit në chat kompaninë tonë. Pastaj mund të marrim shumë dhona tjera, edhe të gjitha këto mundja me ngarku në një file të Power BI, që pastaj mund të ndërlidhe me zvete, të pasurojmë me dhona të reja, edhe dhe më thonë të kryojmë një bos të mirë, prej ku pastaj mund të kryojmë vizualizime. Që na pofillojmë tash me një shembul të thjesht, po i marëm disa të dhëna prej një file të Excelit ose CSV që nga. Dhe që të hopi file në erë edhe të shikojmë se si duket. Të në thot, e kemi një file, i cili ka 14 kolona, në të cilat janë truaj të ra këto atribute. Të në thot, për së cilën resht, e kemi truaj të regionin, ose në qëtë rastin tonë duke së në shteti, dhonat janë sigurisht fiktive, të më në kemi dhonat për 3 shtete, për shumicën e qyteteve të këtyre 3 shteteve, pastaj e kemi item type, dhe mon kategorin e produktit, dhe mon të jenë dhona shqitjes, një market, ose një kompani e cila shet produkte, po që ka lokacione në 3 shtete edhe në shumë qytete brenda këtyre shteteve. Edhe pastaj është kjo for sales channel, no, e ka shqit online apo offline,
prioriteti i dërgesës, që këto sigurisht janë medium, low, high edhe critical. Pasta janë data e porosis, order ID, gjdo resht në bazë donave, gjdo resht do të identifikohet me një vlerë unike, që nuk e ka asë një resht tjetër. Prandaj, supozojmë që kënë është order ID, ajo dëmonë vlerë unike. Pastaj, kënë është ship date, ose data se kur është dërgu porosia në të klienti, sa njësien shit të këti item type i këtu, sa ka qenë shmimi për njësi, sa ka qenë kosto për njësi, sa ka qenë vlera, kosto totale, edhe sa dalë profiti, pastaj sigurisht profiti është revenue minus kosti. Edhe tash, këtu në Power BI, pasi e lokalizum qëtë Power BI, qëtë CSV file, atëherë këj ka ledzu dhonat në mënyrë të regullt. Shpesh herë, dëmonë, na do të me regullu pak këtë dataset, po në qëtë rast e kena marrë një dataset shumë thjesht, cili nuk ka nevoj shumë me regullu para se me ngarku në Power BI. Edhe na drejt për drejt po i themi load. Ta shka ndodhë këtu, të gjitha që të dhona që kenë në CSV file, ngarkohen në këtë Power BI desktop file-in. Ko gogje shumë rejshta, kështu që u vënu pak. Edhe diçka nuk ju tregohen. Fillim, kjo është duke u incizu, edhe mësime tjera do të incizohen, edhe do të publikojnë pastaj në YouTube. Ose mas çdo ore, ose në fund. Okej. Okay. Tash, masi që të ngarkohën dhona këtu, atëherë kemi këtë datasetin e krijuar në fields pane-in këtu në të djathtë, ku shihen të gjitha kolonat të cilat i kemi në folën të cilën e lexuam. Edhe shihet që disa prej tyre kanë këtë segment përpara, që domon tregon që këto kolona janë të tipit numër, të tipit numerik, me të cilin mund të krijojmë kalkulime, mbledhje, zbritje, pjesë të mëshëm, zemë, etj. Tash, që kjo foqja kryesore Power BI-it është kjo. I ka edhe dy pamje tjera, ku mund të përdorëm për qëllime ndryshme. Për shembull, kjo table view, ku i shohum dhënat në këtë formë. Edhe kjo forma e relationship view, ku mund të krijojmë relacione nëse kena tabelat e tjera, parafërsisht sikur accessi ose sikur SQL Server. Ok, ta shikimi këtu dhonat, qka është qëllimi me bëmë këtë Power BI? Në qëtë visualization pane këtu, i kemi tipët e vizualizimit mund të përdorëm me këtë dhonat tona këtu. Që për shumë na vesh po klikojmë në country këtu, edhe e vreni që automatikisht e ka detektu që kjo kolon ka vlera të shteteve, edhe ne ka gjithë vitinjen, se jo country, hold on, region e patë, okej. Okay. Nuk ka më nësi, që po zhjëm që të vizualizim, edhe po zhjëm total revenue. Veç me dy klikime, e krijuam një chart, një column chart, një diagram
me shtylla, ku i shohum shitjet ose totalin e shitjeve sipas vendeve, sipas vendeve në qytrasin tonë, ose sipas regionit tonë. Edhe shohëm dhe ma në vlera enorme, cilat nuk besoj që i konë do kosh këtë të kënë ne, po donat edhe njëherë janë donat fiktive. Pastaj, në gjashëm mund të kryojnë vizualizimet të tjera. Për shembul, që po e marëm një donat qartë, edhe po i paracesëm sërish total revenue, po në këtë rast by sales channel. Edhe për çudi, po donin këto si të barabarta. Më në kjo është pak ma e vogël se kjo vlerë, mirë po nuk ka mëna si. Dhe më thonë, 50% pak ma shumë se 50% një shqitje që jenë më offline, dërso pak ma pak se 50% një shqitje që jenë më online. Më në të alargojmë këtë sales channel e të përdorëm një vlerë tjetër, që po e vendosëm region këtu në legend, ndërsa këtu në nani, po e largoj më region, edhe po e vendosëm një kolon tjetër, për së vëzëm që të country. Ku i kena qytetit? Edhe diçka tjetër, qka po përdorëm, që po krejom një vizualizim item type, ose shitja të tole si pas kategorisë së produktit. Do më thëtë, kjo organizata, kjo marketi, kjo qka të qoftë, që shet produktet të kategorive të ndryshme, në qytetet të ndryshme të këtyre tri shteteve, i ka momentalisht këto të dhënat të ngarkuara në Power BI. Tash, cëla është fuqia, ose cëla është njëna prej gjërave më të mira të Power BI, është interakcioni mes këtyre tri vizualizimeve që ne i krijuam. Nëse klikojmë tash këtu në Shqipëri, atëherë e vreni qysh si u hjezun vlerat të cilat në qëtë rast paraqesin vlerat vetëm për vlerën e selektuar këtu që në Shqipëria. Do në thotë Prishtina të Tova janë largu, edhe Shkupi, Kaçanike, tjera, edhe janë vetëm qytetet e Shqipërisë. Nëse klikojmë këtu në Maqedoni, atër donin vetëm vlerat e Maqedonisë. Nëse klikojmë për shembull të Mishi këto, atër donin dhonat të cilat janë të shitura për këtë kategori në dhe më hanë në shtete edhe në qytete. Tash, këto tjerat, kjo e hjezumja këto është vlerë jo mish, ndërso kjo vlerë e kartër këto është vlerë për kategorinë mish. Në gjashëm edhe për vlerat të tjerat. Tash, të pa më parësysh se so vizualizime kemi, nëse kemi edhe një që po e morëm, pra po e morëm të të nërimanim, në bazë të datës. Datën nuk në i ka njoftë si datë, ka posë problem dhe që ka me kolluar. Ok, në dalë, bërgja punë me regullu. Po e shumë pak ma, në ora tjera se si punë me datë. Thëmë thëtë, me nëndësi, ta kuptojmë, që interakcionin mes vizualizimeve të cilat ne i krijojmë është një prej gjërave më të fuqishme që i ka Power BI. Një gjë të këtillë mund ta krijojë edhe në Excel, po do të kaqë shumë punë atë për me orë deri te kjo. Deri te kjo pamje. Pivot table së tjera tjera. Tash, thamë më herët që Power BI mund të me një fail mund të vendosëm shumë burime të dhënave. Tash unë i kom përgatitur këto disa
Për shembull, se këtu në Data World është një sajt në të cilin ka dhëna, shumë dhëna. Për çfarë do që të dëshironi. Për shembull, mund ta gjejmë në ndonjë dataset. Ose GDP. Edhe këtu ju inkurajoj pastaj që mas mësimit nesër ti provoni edhe ju që tu çka po i bani unë në mënyrë që të gjeni ju edhe gjëra të tjera interesante që mund të hyjnë punë edhe për gjëra të tjera. Që GDP ranking për shembull, po e morëm çet dataset. Edhe po provojna me lidh në çet GDP-n me çat datasetin më herët që e kemi, në të cilin e kemi 3 shtete, edhe të provojmë ta shohim GDP-n ose ta bëjmë një krasim me GDP. Okej. Okay. Nëse klikoni këtu në këtë ikonën open an app, atëherë Power BI, atëherë këtu na tregon se si me ngarku këto dhëna drejt për drejt në Power BI. Pa e downloadu këtë gdp.csv file në desktop një herë e pastaj më bën upload në Power BI. Po drejt për drejt prej këtu. Atëherë thot home get data. Sigurisht është more, edhe pastaj Data World Connector, World Bank. Hey. Tanto World Bank is the owner. Edhe dataset ID-ja ishte kjo. Okej, okay, tash hapet kjo dritarja, në cila na që të rrasim të unë, e kemi vetëm një tabel, e cila e ka këto kolona këto. Tash edhe kjo, zakonisht është clean dataset, dhe në thotë nuk kemi fort nevoj me transformu, edhe mund drejt për drejt i themi load. Edhe thashtë të kryo një tabel tjetër. Të në thëtë shqitjet ship ishte ajo që ne e bëm load prej foilit, sample foilit tonë me shqitje. Dërso kjo GDP-ja është dataseti që morëm prej, drejt për drejt prej data.world. Edhe thashtë këtu në relationship view, edhe këtu paraqiten dy tabele. Dërsa këto në table view mund të shojmë kolona të edhe njëherë të kësaj GDP e të këti dataseti GDP këto. Të economy e kemi Albania, të shikojmë e kemi edhe Kosovën, e kemi Kosovën, edhe e kemi, sigurisht Macedoninë e kemi. Ok, Macedonia. Ok, drejt për drejt nuk mund të kryu një relacion këto, po ndashta këtë e shikojmë në ndë një orë tjetër, pasi që do në merë pak ma shumë kohë sësa që keni, e kemi planifiku. Më në nësi. Nëse e klikojmë tash këto dy items këtu në këtë datasetin GDP, atëherë krijohet një table visual këtu, ku e kemi shtetin, edhe kemi US dollars, dhe më hënë GDP-in për se së në shtet. Tash, kjo tabel këtu,
nuk është e ndërlidhur me dhënat që vijnë prej kësaj tabelës më hershme. Edhe nëse klikojmë në ndonjënën prej këtyre, edhe nëse është Albania, atëherë kjo nuk na filtron këtu, nuk ndikon në vizualizime të tjera. Domethënë është ndarë. Për çysh më bën relacionin e shohum në orën tjetër ose në orët tjera në ditët e tjera. Edhe këtë tabel që krijuam mund ta lehtësisht ta konvertojmë në bar chart, në line chart, zakonisht bar chart ose column chart janë më të zakonshmit edhe më të mirët për përdorim, po në këtë rastin ton mund ta përdorim edhe map, pasi që i kemi shtetet e botës në një kolon. E thashtu do të na dalin vlerat kështu. Do të thotë shihet se US, do të thonë Amerika i ka GDP-n më të madh, pra e ka këtë bubble këtu më të madhe në krahasim me vendet e tjera. Do të thotë edhe kjo është një vizualizim interesant, nuk jep ndaj farë vlere shumë të madhe, edhe nuk është e lehtë për mu përdor, ndonëse nuk jep ndonjë lehtësi në analizimin e të dhënave, por është interesante me pas se si paraqiten të dhënat në hartë. Po besoj që edhe këto qytetet na njehën neve, nëse e krijojnë në një map, do të thotë. Paste. Përkëthejmë në map. Edhe location. Vesh vitin për një. Atër do të punojmë këtë kolon këto. Edhe... të ndrojmë në place, se që do të bëjtë. Okej. I kemi edhe disa qytete, të cilat Bingi i Microsoft, po i njehë që janë të në vende tjera. Për shembull Laçin, dikon në Afrikë që janë ka një Laç, Vitinja ishte kjo, edhe Puka ishte kjo këtë. Dërsa të tjera, të gjitha i ka detektu në mënyrë të saktë. Edhe tash jemi për shembull nëse klikojmë këtu në TTO, atëherë selektohet vetë TTO atë. Dursi, atëherë dal Dursi në hartë. Etj. Ose ta veç një moment, ta ndalojmë këtë prej rritjes automatike. Talem kështu, edhe tash kjo nuk zoom in or out, edhe tash nëse klikojmë këtë në hard, edhe kjo ndërve pranë dhe më thonë me të gjitha vizualizimet e tjera. Okej, e kemi edhe një, për sot e kemi edhe një data source cilin do ta testojmë. Është këto. Është një lojë që unë kam lojë për një kohë gojët të madhe. Edhe këtu i kemi disa dhona të cilat po e provojmë tani se si mund të ngarkojmë në Power BI. Letëm e kopjojmë të të linkun këtu. Edhe shkojmë në Get Data from Web. E përdorim konektorin e Power BI i cili i lexon dhënat prej webit, jo prej foilit Excel, jo prej databazës së tij. Edhe tash po vetëm e bëjmë paste linkun që e kopjuam më herët. Edhe tash
navigatori ose ky konektori i cili e lexon webin, na i sugjeron neve këto tabela. Këto tabela ka arrit me i lexu në linkun që ne ja dham. Këto trija, e na që të porën duke të patëm që të kolonat të pora. Okej. Okay. Edhe për themi për selektojmë këtë tabelë. Po në që të rast e kena një problem, i cili tash në qënë në një komponent tjetër të Power BI-t të cilin do të mësojmë në përgjatë këti trajnimi. Dhe më thotë, nëse i themi load, drejt për drejt, po krejsim pak, tere sot, okej. Dëmë të ushtuam dhënat prej tabeles këto, prej kësoj tabele këto, mirë po që ka këndohë? Kemi një problem me të cilin do të miremi pasi që nuk i ka detektu hederat e kolonave. Do në thotë, nuk e kemi, sikur se e kemi në web këtu class, pastaj car, pastaj speed, acceleration, etjera, po këtu drejt për drejt ka dollë e ka fshin komplet që të rreshtë si duket. Do në thotë, nuk e kemi hederate e kolonave për që të dataset. Atër, shka do të bëjmë? Do të hapim këtë komponentën tjetër të Power BI, që është Power Query, e cila na mundëson në mënyrë të letë dhe intuitive me i përgadit të dhenat, me i transformu, me i pasuru të dhenat, edhe me i pastru nëse ka nevoj prej ndo një dhenë e cila nuk do të jetë në për kolona. Që tash, këtu i kemi të tri tabelat, të tri datasetat që i ngarkum, dërso këj treti, tashohem se qka është problemi me të. Do në thotë, borimi është kë, pastaj tabelen se si e ka ledzu Power BI, edhe drejt për drejt, këtu pastaj ka shku, edhe ka tentu me e ndru tipin e dhënave, me detektu tipin e të dhënave për sësën në kolon. Po, na këtë do të fshim, edhe fillim e shfar do të bëjmë këto, do të reshtin e por të bëjmë si header të kolonave. Këtë reshtin këto. Si e bëjmë këtë? Transform edhe use first row as headers. Zakonisht kjo detektuhet automatikisht, për shemëll në këtë shitjet që e lexuam, datasetin e parë, burimi ishte CSV file, këtu, ndërso hopat këtu, automatikisht jenë kry prej Power BI, dhe më honë është kërështi parë, është bërë promote, është ngrit në si header i kolonave, dhe më thotë në këtë hap këtu, gjithat jenë column 1, column 2, deri në fund, ndërso në hopin tjetër, reshti por është bërë header. Edhe kemi të gjitha kolonat me hederat përkac, ashtu se që në Excel ose në CSV. Edhe në fund, hopi të rritë, automatikisht Power BI e ka tentu me e detektu tipin e të dhënave të se cilës kolon. Edhe kjo tash është një gjë shumë e nëndësishme, të cilën nëse nuk e dim, atëherë është problem dhe më honë më morë me Power BI, tipët e dhënave, me ditë për shemëll që këtë tip është tip tekstualit dhënave. Këtë tip, kjo e dhënë këtu, kjo është e dhënë numerike, mirë po e formatizume në date format, në format të datës.
Edhe kjo vlera këto është vlerë numerike, po si order ID nuk na duhet neve që të bëjmë kalkulime me të, për shembull të ti mbledhim këto dy rreshta këto. Prandaj këtë mund ta kthejmë në vlerë tekstuale. Pastaj këto vlerat këto, unit sold ose revenue që përdorim na shumë herë, total revenue. Kjo është vlerë numerike me pik decimale. Prandaj do të thotë me këtë kolon këtu mund të kryejmë llogaritje mesatare, shuma, zbritje etj. Edhe një dallim prej Excel-it që është shumë domethënë i rëndësishëm për të ditur, është që ne këtu nuk mund të ndryshojmë vlerën në secilën çelive të veçanërisht, në secilën fushë. Për shembull, do ta përmirësojmë ose këtë vlerë këtu etj. Etj. Nuk mund të qasemi fushës sikur në Excel. Për shembull, fusha A5 në Shqipëri, A4 në Shqipëri në Excel. Ndërsa këtu nuk ka kësi pozicionimi ose kësi referencimi i një vlere në këtë tabel. Por do të gjejmë kolonën, pastaj në kolon të aplikojmë filtra të cilat neve pastaj na japin çdo vlerë, nëse jemi duke kërkuar këtë vlerë. Okej. Jemi këtu domethënë. Tash këtu tham e bëm këtë promovimin e headerave. Edhe pastaj automatikisht Power BI përsëri ka tentu edhe ka ndru tipin e të dhënave. Tipin e të dhënave për këto kolona. Por, si që po shihet, për shembull kjo nitro këtu, nuk ka arrit me konvertu në tekst, ndërsa kjo do të jetë vlerë numerike, apo? Pse nuk ka arrit me konvertu në tekst? Tash kjo është detyre jona, detyre juaja si Power BI zhvillues në të ardhmen. Shikoni këtë pas me një vlerë nitro, cilën mund të shohim se qka është. Sigurisht ka qenë rreshti i fundit ka qenë nitro. Hajde shohim edhe njerë të të zajtën. Okej, e ka ledzu. Ky rreshti i fundit këtu është pjesë e kësaj tabelës. Është pjesë e kësaj tabelës. Prandaj Power BI e ka lexuar këtë rresht, se na i tham që lexoje tabelën 3, që është kjo tabela, nëse ju kujtohet. Na çka do të më bën tash këtu? Tash në njënën prej këtyre kolonave e aplikojmë filtrin përmes të cilit e eliminojmë këtë nitron. Këtë vlerën tekstuale këtu. Edhe që këtë change type stepin, hopin, atëherë e implementojmë tash. E selektojmë një kolon, Ctrl A edhe pastaj të transform, shtypim detect data type. Edhe tash të gjitha vlerat janë konvertuar mirë. Do të thotë kjo vlera këtu, a vlerë numerike, domthonë një decimal number, edhe kjo tjetra, gjitha. Këtu janë tekst, edhe tash jemi në rregull që të bëjmë ngarkimin e këtij datasetit në Power BI. Por derisa nuk e bëjmë atë ngarkim, atëherë ne këtu të dhënat do të kemi në këtë formatin, në të cilin nuk kuptohen, do të thotë column 1, column 10 etj. etj. Ndërsa në momentin që themi prej Power Query këtë editor, që ishte pjesë e Power BI desktopit, kur të themi close and apply, atëherë do të ndryshohen edhe kolonat në këtë tabelën e tretë këtu. Edhe tash i kemi domun të gjitha vlerat numerike me këtë sigma përpara, edhe vlerat tekstuale pa ndonjë
simbol para emrët e tyre. Edhe tash këtu, masi ky dataset nuk ka lidhje me këtë me këto që i patëm më herët, atëherë këtë mund të krijojmë një faqe të re, edhe mund pastaj të krijojmë vizualizime në këtë faqen e re. Ndër vizualizimet më të mira, top speed, ndër vizualizimet më të mira është matrica, matrix visual. Në kjo është si pivotin në Excel pravërsisht. Dhe më në kemi në kolona e kemi veturën, nërsa në reshta, në fakt në kolona e kemi klasën e veturës, ndërsa në kolona e kemi veturën. Edhe kemi tash vlerat për gjithësën prej këtyre veturave. Ok, edhe me këta mund të kryu një kësi vizualizimet të ndryshme. Edhe kjo prapërsisht do të ishte ajo për orën e parë që ka kena planifiku me thonë. Qysh do të vazhdojmë tash në orët e tjera? Do të mësojmë shumicën e opcioneve këto në Power Query, që janë opcione ose janë hapa intuitiv, mësohen let, janë interesant, edhe me pak vullnet, edhe me nëj dataset mirë, mëni me mësu let. Dhe në thotë i kemi që na tash i përdorëm këtë use first row as headers, edhe përdorëm detect data type. Nuk përdorëm do një prej vlerave të tjera këto. Po tash nëse për shembull e selektojmë një kolon këtu, atëherë mundemi me përdorë edhe këto vlerat, opsionet për kalkulime statistikore, aritmetikore, etj. Pastaj mund të shtojmë kolona këtu në Power Query, mund të janë gjëra interesante. Kjo për Power Query. Pastaj këtu do t'i përdorim shumicën e këtyre vizualizimeve që janë by default në këtë viewin default të Power BI-it, por do të shikojmë edhe vizualizime të tjera, të cilat i marrim prej store-it, app source. Do të thotë ku komuniteti Power BI-it ose kompanitë të ndryshme krijojnë vizualizime shtesë në krasim me këto që janë këto. Edhe këto ka pastaj ka me qindra vizualizime të tjera, të cilat ndonjëherë prej tyre ne do ta përdorim me ndonjë shembull në orët e ardhshme. Pastaj do të mësojmë se si me i kriju relacionet mes tabelave, që ka ndodhë nëse tabelat janë të lidhura, që ka ndodhë nëse nuk janë të lidhura, që farë është ndalimi mes, dhe më thonë, lidhjet mes tabelave, cilat tipat të lidhjive mes tabelave egzistojnë. Pastaj do të mësojmë për, mund të bëjnë edhe tashat publikimin e qësoj pune që bëmë në tash, në web, në Power BI Service, se këto në këtë skemën tonë, dhe më thotë përveç data sources, që ishin Excel-at, CSV, databases, website që e provume, tjera, edhe Power Query, që vetëm si përfasisht e pomë, se që si duket, edhe Power BI Desktop-it, që i pomë veç do standard visuals këtu, atëherë kemi edhe një pjesë të Power BI, që është Power BI Service, ku që të punë që bëmë në Power BI Desktop, mund të publikojmë në accountin tonë në Power BI Service. E prej aty pastaj mund ta publikojmë në si link ku gjithë secili mund të ketë çësje që nëse mund ta ha
Një shembull. Duke se është bashk me këtë dhëna këto. Se si e kom kriju një farë, dhe farë vizualizime për që të fajlën e parë që e provum na. Që ta është për shembull të mund të zgjedhim shtetin. Ose mund të zgjedhim muajin. Edhe shikoni se si ndrojnë vlerat. Ose mund të shkojmë në këtë faqen e dytë. E kjo poshtë, kjo është një custom visual, cëllën do të thotë do të ngarkojmë prej app source-it, ose prej custom visual store. Edhe kjo pastaj do të thonë është çdo gjë është interaktive. Edhe është të gatshme për analiza çdo kush shikon çosi këtu, çdo kush që ka punuar me këtë dhona, let me gjetë me i gjithë dhënat për performancën e biznesit të vetë. Ok, a kemi ndo një pyetje? Mund të shënoni ose të flisni të mund. Në mjë. Më falë, Sabedin. Po? Deshta me ju pyetë, kure ngarkojmë fojlin, edhe tash, a do të me regullu, nëse nuk është në regull, a do të njëherë me regullu tani me ja bo load? A regullot edhe masi që t'ja bën load? Ja, do të fillimisht me regullu në Power Query, do t'a morëm në nëj shembul me që, ko, që do të paraprakisht të bëjmë veprimet fila, pas ta e shumë, në orët e tjera. Edhe kjo kolona që ishte të tabela e tretë, vetëm një kolone regullu me tjerat, a regullona automatikisht? Automatikisht, ju nuk e regullum, veç një kolon, i regullum të gjitha kolonat, se që shkojmë e shkojmë nështë. Këto, change type. Change type, kë hopi fundit këto nuk e regullon veç një kolon, po i regullon gjitha kolonat, pse, son, që po i fshim të shkët hapë. E selektova një kolon, edhe pastaj kontrol edhe A shtypa, por me selektu të gjithë tabelin. Edhe pastaj shkova këtu të detect data type. Edhe kjo gjitha kolona vja detektan tipin e dhona. Okej? Okay? Një pyetje e pak më interesante. Shumë gjetë. Ok, nëse kemi një XML 7 gica, mund si janë mirë për gjerë për këti fojnë. Mirë, ka mundësime ngarku këtë fajl, tash përse për këtë performancës, besoj që nuk do të jetë shumë e keqe. Do të thotë po besoj që do performanca është e mirë, ndërsa për sa i përket eksportimit të raportit në çdo muaj. Tash vonat aty se çato dhona që i kemi veç në Power BI. A janë edhe në versionin e ri të raportit që ke eksportuar apo jo? Apo qysh vorat krejt se si e ke eksportu raportin. Nëse raporti e eksportu për çdo muaj i përmban edhe dhënat e muajve para prak, atëherë veç e zamëtson source file-in. Ndërsa, nëse për çdo muaj ka ndonjë file me dhëna të reja, atëherë do të bëjmë një query pak më të avancuar, besoj që ka ora 4 ose 5 ose më vonë provojmë se si mund ta krijojmë një query e cila i lexon të gjitha fajlat mbrana në folderi. Po tash nëse gjithë secili ka nga 7 GB, atëherë performanca mund të
me qenë pak më nga dalshme, po tash vorët se soherë do të bësh refresh këte. Po në sënë këtë, që shku një këtë në dhe parmi. Okej, shkuj me nënë. Ka të dhe në të ndryshme edhe për Shqiprinë. Ka, sigurisht. Sigurisht, ka tash vetëm provani atë. A mund vidot pas çdo ore, okay? Pas çdo ore i plotësojmë në mënyrë që domon kush ka mungu, mos më met mrapa edhe pastaj më kyç ditën e ardhshme. Qysh publikohet në web, që tash do të thotë jemi këto që e krijuam, tash vetëm i themi publish, save changes, që do shkaj në bënë ndryshimet, mas fori foilin me rujt, që po e rujmë foilin. Edhe tash do të keni llogari në Power BI Service. Edhe kjo llogaria e ka është falas, pastaj është me para, do më thonë, për opcion e shtesë, po edhe me verzion falas mund dëni me bo publish të Power BI. Ta që zhjelëm këtë farë workspace-at që kemi, që na po e zhjelëmi që të Power BI training, edhe po i themi foilin një, ok, select. Edhe ta që do të dhona, që tu gjithdo dhonat bashkë me vizualizimet, raporti, dhe më thëtë që këtë raport, dhonat jenë këtu, gjitha edhe raporti, edhe dhonat, edhe dataset i shkojnë në Power BI Service. Edhe thëtë sukses, edhe thëtë, po e hapëm në tash, pak qyrëmi që po në delë këtu në Power BI Service. Tash kjo, këtu, tash kam qasje unë, se kriju si i këti raporti, edhe konë qëllë se gjdo kush që unë mëj me bon share me të. Mena organizatës time këtë, mena dhe më thonë kush ka email me @bi.data.lab.com. Po mundem këtë edhe me publiku në për gjithë. Në të të themi, shkojmë këtu file, embed report, edhe zhjelmi publish to web, public. Këtu tash në jepë një vrejtje që gjdo kush tash me link, mundet mi po këtu, ose edhe për Google dikush nëse kërkon, atëherë mundet nëse thot total revenue by region, për shumë shkon në Google, atëherë ka mundësi thot që tash e raportin, në jepë që të farë vrejtje, po nuk është problem për neve, edhe u publiku, që po e bojmë copy këtë, edhe më bëja vijap këtu në chat, hajde më shumë e gjithë në dhe. Atër, nëse klikoni ju këtu, atër gjithë dhe mundët më ju hopë qaj raport na që e kryum në Power BI. Cilë është orari, cilat ditë? Orari është të hanën, të mërkurën edhe të premten. Ora mom, mromi, ose nështë të një. E mojmë një orë, plus minus 15 minuta. Dhe ditë, i bje me 2 ose 3 gosht me përfundu. Nëse ta sheshojmë të arsyshme me, ose kem na i punë, ose na i da di qka, atëherë mund na i ditë, mos me mojtë heqë. Pastaj me shty për ditën, masë ditës fundit. Incremental load, Fatjan, incremental load, kja është e kategorisë tonë. Kështu që për nivelin tonë këtë që e kemë, nuk do të mund të prezentojnë. Incremental load, që ka pytë këtë njëri për juve, është kur kemi, në fakt e paska lidhë, shumirë Fatjani me këtë pytën këtë, po, po aja është, nuk e di a mujna me përdor në rastin kër i kemi XML, disa XML file asin në rastin që patëm. Dhe mon aja është për SQL
databases. Nuk e di a mund me përdor që të incremental load për rastin e fjalë. Domthonë kjo është kur i themi Power BI-t që në çdo refresh të të dhënave mos i merr të gjitha dhënat prej fillimit, prej rreshtit të parë, por vetëm merri dhënat në 10 ditët e fundit ose ditën e fundit ose 3 ditët e fundit. Këto dhëna sjelli, rifreskoj, ndërsa dhëna tjera që kanë qenë më herët e që nuk ndryshojnë, atëherë ato lej në si kanë qenë. A mund të kryesh një Viber Group dhe të nga dërgosh ftesën Zoom ditëve të cilat dhe të mbonë sesionet? Pse me kryu Viber? E kena e-mailën? Pra ata ja kom kërku e-mailat. E keni linkun, ju ndoshta mundi edhe me kopju linkun që ja kam dërguar në email, me ruaj dikon në Notes ose në Viber ose Rune ku doni. Pastaj çdo ditë kur keni mësim, vetëm me klikoni atë link edhe mundi mu kyç. Do të thotë do ta përdorim linkun e një. Certifikata jepet prej meje, do të thotë. Certifikatën që është më shumë me gjithë. Certifikata është kjo e kapunin, kështu. Kjo e ka shruan në vetaj dizajneri, dhe mënë vlavi jam. Kjo e mëne, që në nëshruj edhe vullosi me vull të kompanisë, edhe data pas të e përfundimit që është cila do tjetë pa mërë parasysh, edhe këtu delem në ju, aj që do në morë certifikatën. Edhe njëherë, certifikata është opcionale. Nëse do në me morë, mirë, nëse ju, atëherë nuk është problem. S'keni nevojë do në thotë me pagu. A mundet me qenë në anglisht certifikatën? Është në anglisht. Në anglisht është. Pësoj që po shini këtë pamje në saj. Këtu. Mirë, falim derit për lutjen. Të më thotë, edhe njëherë, une qëllimi kryesor është me qëton që e di une, nivelin që e di, së përthëm që e di mas mjeti në botan, në Kosovën, në Shqipnien, qëton që e di, unë po du me shpërnda me juve, që dikush për juve tash me përfitu, ose na tash nëse bëhemi disa persona që mirëme me këtë punë, atëherë me këqyr njëni tjetrin me një mu, me ndih mu, që ose me fillu me punu diqka online, ose me fillu me punu diqka në kompaninë e vetë ku punojnë, ose me qelë një kompani që kom qelone, me hopë një kompani në vendet tona, edhe me ju ofru shërbime pastaj atyre që ka nevoj për këtë punë. Edhe tani pastaj nëse jemi disa njerëz, atëherë mundemi edhe me kriju ndo një user group, zyrtar prej Microsoftit, e pastaj atë mundemi me pas ndo një benefit tjetër. Nuk e di këtu. A ju ka orë linku që publikova? Jo. Mirë se isha duke vetëm Marionin duke komuniku. Okej. Mirë, fatë jam falimderit. Okej. Edhe njerë, do në thotë do të mbulojmë disa koncepte të cilat jenë bazike, po prej të cilave unë për veti punoj me ton, edhe marë generoj të hyra mujore, do në thotë prej punës online që e bajnë, me që tu një ori që unë përja vjapë juve, nuk ka nëjë farë, do mënë ka njerës që
punë shumë të lehta për mua ose për juve që mundeni më mësu. Nuk i bëjnë vetë, po i delegojnë të onë ose të qifti ju dhe më honë të armën. Kështu që me këtë trajnim dhe të orë, nëse jeni të përkushtuar edhe të angazhuar edhe bëni pyetje edhe bëni teste, atëherë besoj që në fund mundeni me kriju diçka vetë edhe ndoshta pastaj me përfitu prej soj, ose online ose me nëjë kompani ku punoni ose të ndonjë i njohur i juve e tjera. Nëse nuk kemi ndonjë gjë tjetër, atë për sot e përfundojmë, edhe dëgjohemi pas nesër në të njëjtën kohë. E veç fakt se e kom hapë, po nuk e kom prezantu këtë. Në çfarë pozicioni e deklaruar? Unë jam kjo në Fiverr, mundën e më mëgjetë, Save Din Meja. Dhe më thotë, bestseller e kam këtë gigin e Power BI. Ashtë interesant, unë për këtë Power BI i ko 6 vjetë në duke të krej që ka dollë në treg, edhe nuk e kom morë vesh për Power BI në duke punu me Excel në Fiverr. Një klient ka thonë, dhe më thonë, më ka përmen një link ose diqka, pastaj prej ti e kom marr edhe pastaj jam vet trajnu edhe vet mësu me këtë tool e cila tash do më hanë për mësil më të hyra. Të hyra mujore gogjat mira, do më hanë për standardin të. E i kam edhe giga tjerë këtë që nga një herë punoj me të. Edhe në Upwork, do më thotë këtu jam freelance. Këtu nuk mund është me punu si edhe si kompanin, dërsa në Upwork, edhe këtu e kam, dhe me thonë, punoj me Power BI, edhe me Visio, ka njerë, kur pun relax, unë vjen kjo, dhe me thonë, kam shumë qef me punu ka njerë, edhe këtu këm punu, dhe me kam klienta, bëgjë shumë, po këtu tash e kam edhe këtë kompanin, BI Data Lab, në të cilën do të thotë ka vend për të gjithë ata të cilët dëshirojnë me punu online edhe dëshirojnë me punu bashkarisht me mua edhe me grupe të tjera. Do të thotë me apliku në projekte pak më të mëdha në të cilat mujna me përfitu të gjithë. Do të thonë çfarë pozite jeni deklaruar? Jam i deklaruar si freelance. Nuk e di jashtë freelance Power BI developer. Nuk e di jashtë që kjo përgjigja në këtë që pyete. Okej, atëherë ju përshëndes edhe dëgjohemi pas nesër. Natën e mirë. Stop share. Okay. Tart.